Të nderuar shikues, mirë se vini në Ditari në orës 9 në A2CNN. Në pak minuta do të informoheni mbi këto tema. Lëvizje surprize, dy partive fituese në Kosovë, vendosje merr kreun e kuvendit me Glaukonjufcën edhe me votat e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Thaçi pritet të mandatoj sot Kurtin për kryeministër. Vetëvendosje ende nuk ka një marrëveshje me LDK-n për qeveri. Padje presidentit Ilir Meta për Ardian Boranin i kalon strukturës posaçme antikorrupsion. Këshilli i lartë i prokurorisë emëroi Dritan Premçin dhe Vladimir Marën antar të përkohshëm për SPAK. 160 milion euro është buxheti për Tiranën për vitin 2020, më i madhi në 100 vitet e kryeqytetit. Kryebashkiaku Velia i flet për fonde që dedikohen për emergjencat, shembjen e godinës së teatrit kombëtar dhe nisjen e punimeve për unazën e madhe. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Është ky Ditari orës 9, ku pas pak minutash do të merrni raportime dhe përmbledhje informative që vijnë nga ngjarjet e minutave dhe orëve të fundit në vend, rajon, por edhe botë si këto. Liverpool është i pamëshirshëm në kampionatin anglez, të kuqtë në poshtën 4-0 ndjekësit e Leicester City në transfert. Një javë nga mbyllja e fazës së parë të kampionatit, Liverpool është shkëputur me 13 pikë nga vendi i dytë. Tragedia erore në Kazakistan, një avion me rreth 100 persona në bord u rrëzua pak qaste para nisjes së fluturimit dhe u përplas me një godinë. 15 janë viktimat e konfirmuara, ndërsa 60 të tjerë mbetën të plagosur. Të nderuar shikues, me zhvillimet që vijnë nga politika e ditës në Kosovë, nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi pritet të mandatojë paraditën e sotme Albin Kurtin për kryeministër. Ndërkohë që ende nuk ka një marrëveshje për qeverisje me LDK-n, koha për institucionet e reja nuk lë vend për vonesa në Kosovë. Ndërkohë dje pati surpriza në konstituimin e legislaturës së 7 të Kuvendit të Kosovës. Glaukonjufca i lëvizjes vetëvendosje u zgjodh kryetari i parlamentit. Lidhja Demokratike e Kosovës e mbështeti Konjufcën me vot, pavarësisht se në negociatat për bashkëqeverisjen e pretendonte vetë këtë post. Legjislacioni i 7 i Kuvendit të Kosovës u konstitua rreth 3 muaj pas zgjedhjeve të parakohshme. Deputetët bën betimin tradicional, ndërsa Partia Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës i kishin rezervuar një surprizë ligjvënësve të lëvizjes vetëvendosje, flamurin kombëtar shqiptar. Partia Albin Kurtit, fituese e votës së 6 tetorit, nuk arriti të vuloste marrëveshjen finale për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, por kjo seancë zbuloi se palët kanë një lloj dakordësie. Që për kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës, mënyrë të suksesshme zgjidhet deputeti Glaukonjufca. Glaukonjufca u zgjodh kryetari i ri i Kuvendit me 75 vota pro. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje u mbështet nga të gjithë ligjvënësit e LDK-s, një zhvillim surprizë, duke marrë parasysh që palët ishin dakordsuar që kryeparlamentari të emërohej pikërisht nga partia e Isa Mustafës. Ne ju garantojmë që edhe si kryesi e Kuvendit Republikës Kosovës, që do t'i kryem detyrat tona, ashtu si që kërkohet, me shumë nder, si pas ligjeve të Republikës Kosovës dhe si pas kushtetutës tonë. LDK bëri me dije se votimi i tyre erdhi pas një vendimi të marrë nga kryesia e partisë. Mustafa pohoi se forca e tij politike mund të dilte në opozit nëse dështojnë negociatat, por theksoi se do të mbështeste të gjitha propozimet e vetëvendosjes. Bashkë me Konjufcën u zgjodhen dhe 3 nënkryetarët e Kuvendit nga vetëvendosje LDK dhe PDK. Por edhe pse ja dha votat, LDK e Isa Mustafës u ndje befasuar nga emri i Glaukonjufcës për kryeparlamentar, por sipas kreut të vetëvendosjes, Albin Kurti nuk ka vend për befasi.
Me këtë hap kemi treguar një lloj qytetërimi demokratik, sepse për dallim nga legjislatura e 6, ne nuk kemi bllokuar konstituim të institucioneve dhe me dashamirësinë, me interesin e përgjithshëm para çfarëdo interesi tjetër, besoj që do të kalojmë të gjitha pengesat dhe të kemi edhe qeveri të re, ashtu që patëm kuvend. Ne jemi në kontakt të rregullt, me siguri që do të kemi komunikim, bashkëpunim, takime edhe të gjithë. Po, sikoni, unë nuk e di kush sa ka qenë në dieni, por nuk mendoj që mund këtë qenë befasi. Shpresojmë që dita e sotme do t'i hapë rrugë krijimit të institucioneve siç është Qeveria e Republikës Kosovës. Jemi shtet i ri, jemi demokracia e re parlamentare, janë normale rotacionet demokratike. Ajo që është kryesore, nuk duhet i polarizojmë qytetarët mes veti, edhe njëjtën kohë nuk duhet krijojmë kriza artificiale, cilat mund ta bëjnë situatën e qytetarit tonë në një krizë e cila është sociale. Tashetutje, vonesat e ndërtimit ose konshtimit kuvendit, ndërtimit qeverisë, formimit qeverisë bin mbi vetëvendosjen e zotin Kurti. Kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj i kërkoi policisë që të rrisë vigjilencën ndaj disa shtetësve rusë që bëjnë lëvizje të shpeshta dhe të dyshimta në Kosovë. Ana nënvezoi se duhet pasur kujdes nga ndikimi dhe agjenda ruse në Ballkan. Lëvizjet e shpeshta të disa shtetësve rusë në Kosovë po shikohen me shumë skepticizëm. Në pritjen festive të fundvitit të policisë, kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj u bëri thirrje oficerëve që të jenë më vigjilent ndaj këtyre personave, ndërsa ripërsëriti edhe një herë rrezikun që përbën Rusia me ndikimin e saj në Ballkan. Në kalumen e kemi pas rrezikun edhe ende është permanent, pra rrezik terrorizmi, por mos harrojmë edhe ndikimin rus në Ballkan, dëshirën e tyre që agjendat e tyre me i plasue në Ballkan edhe në Kosovë. Kohët e fundit jemi dëshmitar që ka një frekuencë më të madhe të lëvizjeve të shtetasve rusë, pra duhet ta kemi parasysh që Kosova duhet jetë vigjilente, të mbron veten, çdo policë duhet ta ndjejnë përgjegjësinë për këtë. Gjatë këtij eventi Haradinaj nderoi drejtorin e policisë së Kosovës Rashid Qalaj me medaljen Gjergj Kastriot Skënderbeu, ndërsa u prezantua dhe një sondazh në të cilin qytetarët e listuan policinë e Kosovës si institucionin më të besueshëm në vend. Ndërkohë në mëngjesin e sotëm në studion e Ditarit ne jemi rikthyer për diskutimin e së premtës për gjithë politikën e javës me producenten tonë ekzekutive Merita Hakla. Merita, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Kur jemi tek përmbledhja kësaj jave, do të ndalojmë padyshim tek aktualiteti i politikës që vjen nga Kosova. Një dakordancë në parlament djen Kosovë që i befasoi të gjithë, madje edhe vetë Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe pse votoi zotin Konjufca. Si e pe atë lloj kompromisi që u duk se nuk ishte arritur paraprakisht? Faktikisht diçka që u paralajmërua, nëse lexojmë edhe deklaratën e Isa Mustafës, kreut të LDK-s dje rreth orës 13, diçka para orës 13, i cili shprehu edhe një herë tjetër që nuk ka një marrëveshje ende me vetëvendosjen me Albin Kurtin për bashkëqeverisje. Shprehu edhe një herë atë çfarë Lidhja Demokratike e Kosovës kërkonte nga ana e vetëvendosjes për një bashkëqeverisje sipas tyre në pozita të barabarta, për shkak se vetëm një vot i ndan një vot deputeti pra i ndan në parlament, por nga ana tjetër kishte edhe një lloj si sfide, por që mbrëm u duk si një premtim i mbajtur deri diku, ku zoti Mustafa tha se nëse Kurti nuk do të ishte dakord me këtë, do të votonte LDK-ja dhe kryetarin e parlamentit, do të votonte edhe institucionet e tjera, do të votonte edhe Albin Kurtin kryeministër. Tashmë është momenti për të parë, sepse Albin Kurti nuk do të votojë dot kryeministër pa pasur edhe votat e LDK-s, nëse LDK-ja do ta konsideronte veten në opozit në rast se nuk arrihet një marrëveshje për bashkëqeverisje, atëherë dukej si ironi, tingëllonte dje si ironi kjo e Isa Mustafës. Ndërkohë që për Glauk Konjufsën pati një konfirmim
kryetari i parlamentit tashmë është i vetëvendosjes dhe tashmë Lidhja Demokratike e Kosovës nuk mund ta pretendojë atë. Tashmë negociatat mes palëve pritet te postet e qeverisjes dhe tek ajo që ka mbajtur peng gjatë gjithë kohës negociatat mes dy palëve postin e presidentit. Merita, pavarësisht vonesës për ta konsoliduar votën e 6 tetorit në një marrëveshje për koalicion që nuk u arrit ditën e djeshme, si e sheh fytyrën e re të politikës në Kosovë? A beson se premtojnë realisht ndryshime? Realisht ajo çfarë ndodhi me 6 tetor ishte diçka që pritej, kërkohej nga qytetarët e Kosovës. Opozita erdhi në pushtet, po erdhi ajo opozitë që kishte protestuar për vite me radhë, fillimisht në formën e aktivizmit, organizimit si shoqëri civile dhe më pas përfshirjen në politik. Kemi parë të gjitha format më të mëdha të protestës në emër të çështjes së Kosovës, në emër të çështjes kombëtare dhe tashmë është radha Albin Kurtit sipas votës së 6 tetorit për të treguar se si qeveriset sipas vizionit dhe frymës së vetëvendosjes Kosova, se si do të përcaktohen shqiptarët edhe në këtë kuadër, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Gjatë gjithë vitit që kaloi, kemi pasur një lloj fërkimi në marrëdhëniet mes dy vendeve, jo vetëm po themi tashmë që është Albin Kurti kryeministër, këtë forkim edhe një lloj jo komoditeti është ndjerë mes të dy vendeve edhe kur ishte kryeministër Ramush Haradinaj, i cili tashmë është çështje ditësh që pritet të dorëzojë tek Albin Kurti detyrën e qeverisjes së vendit. Atëherë, siç dukej, ajo çfarë ndodhi me 6 tetor ishte pikërisht një votë e qytetarëve të Kosovës për të parë ndryshim. Pritet tashmë se si këtë ndryshim do të mund ta sjellë Albin Kurti. Është depozituar, nëse mund ta themi, shumë shpresë tek emri i tij, tek figura e tij, tek inteligjenca e tij, tek mënyra se si a i bën politik, megjithatë ka edhe kritikët edhe skeptikët e vetë, se si një profil i një politikanit të tillë do të mund të realizojë ato çështje që ai ka mbrojtur me forcë dhe janë delikate edhe për sa i përket anës së gjeopolitike dhe gjeostrategjike. Është sinonim i protestës edhe i kundërshtisë në Kosovë. A do t'ja dalë në ekzekutiv është pyetja e madhe dhe më e zakonshme që bëhet këto ditë? Gjatë fushatës, zoti Kurti ka fokusuar shumë vëmendjen dhe projektin, platformën politike tek problemet e qytetarëve. Pra, e fokusin tek drejtësia, tek lufta ndaj korrupsionit, tek punësimi i qytetarëve. Në fakt, nëse një qeverisje fokusohet dhe i zgjidh këtë çështje që prekin thelbësisht buxhetin e çdo familje, që qytetarët që shkojnë pranë organeve të drejtësisë gjejnë drejtësi, pra nëse qytetarët arrin të gjejnë veten e tyre të mirë qeverisur së brendshmi, është më e lehtë të zgjidhen çështjet e tjera që janë politike, qoftë në rajon dhe qoftë në kuadër të integrimit evropian. Edhe vetë Bashkimi Evropian këtë pret nga vendet e rajonit dhe në këtë rast edhe nga Kosova, që të ketë standarde në vendet përkatëse në mënyrë që parafrimi i tyre me vendet e Bashkimit Evropian të jetë sipas standardeve ku ata i kanë dhe ne pretendojmë të shkojmë. Në këtë rafsh, zoti Kurti nëse arrin të qeverisë mirë, do ta ketë shumë më të lehtë edhe pjesën tjetër. Megjithatë, ajo që është dilema më e madhe është se si mund të arrijë zoti Kurti një marrëveshje me Serbinë dhe duket se edhe Serbia është në një tension edhe më të madh. Tashmë kur zoti Kurti pritet të bëhet kryeministër, do të ketë një bashkëqeverisje, besojmë, mes LDK-s dhe vetëvendosjes ende janë shpresat që kjo do të ndodhë, sepse asnjëra nga palët nuk i dëshiron zgjedhjet e parakoshme, në këtë rast janë të dënuar që të arrijë një marrëveshje. Dhe momentet e fundit, ne e theksuam edhe në fillim të këtij transmetimi, tashmë është koha kur datat janë data dhe institucionet duhet fillojnë të veprojnë. Ka zgjatur shumë që nga 6 tetori ishte diçka edhe e parashikuar për shkak të rezultatit të ngushtë. Tashmë është koha që institucionet ndërtohen dhe negociatat janë domosdoshmërisht të nevojshme për të zgjidhur shpejt. Kështu që besoj këto orë dhe këto ditë do të kemi një rezultat konkret. Se koha nuk premton. Megjithatë, insinuatat e fundit kur kemi përmendur dhe folur për Kosovën nuk kanë qenë vetëm për koalicionin e ri edhe marrëveshjen politike, por edhe për atë që ti e quajte pak më parë fërkim mes të dyja vendeve për mini Schengenin ballkanik. Si e sheh zotin Kurti ose qeverinë e ardhshme të re në raport me mini Schengenin edhe kryeministrin Rama, i cili së fundmi është treguar mjaftueshëm i ashpër me Kosovën? Fërkimi i mini Schengenit është, po themi, i fundit dhe që e ka dominuar muajt e fundit, por veçanërisht
këtë ditë që ne i kemi pasur dhe trajtuar edhe gjatë edicioneve tona informative. Fërkimi më i fort ishte çështja që nisi që në gushtin e 2018-s, kur nisi për herë të parë të flitej edhe nga shqiptarët për mundësinë e korrigjimit të kufive. Dhe këtu ishte pozicioni kategorik i Ramush Haradinajt që nuk do të ketë ndryshim territoresh. Ishte një angazhim që u tha dhe në të gjitha qarqet edhe diplomatike, po flitej në mënyrë të vazhdueshme që ishte një lloj vendimarrje, një lloj angazhimi që e kishin edhe kryeministri Rama edhe presidenti Thaçi, sado që nuk e pohuan kurrë në një mënyrë të vërtetë, të gjitha gjasat të çonin se ka pasur një lloj akordance që mund të ketë një, domethënë, marrëveshja me Serbinë, marrëveshja finale mund të arrihet me korrigjim kufish. Pikërisht, dalja në konkluzion e protagonistëve të politikës shqiptare në një, le të themi, në një konkluzion të tillë ishte shumë e kritikueshme, qoftë nga analistët, qoftë nga politikanët, dhe ai që vendosi veton, le të themi, në këtë mes ishte Ramush Haradinaj, i cili vendosi, e theksoi edhe më shumë këtë, të vendosi taksën për Serbinë, taksën 100% për importin e mallrave serbe. Dhe në këtë rast politika ishte hiqe taksën ose lëre taksën. Pati një angazhim të kryeministrit Rama edhe në samitin e Berlinit që zoti Haradinaj të tërhiqej nga ky vendim, ka pasur një deklarata shumë të forta, shumë kritikuese ndaj njëri tjetrit, dhe në vazhdimsi ne pam që në Kosovë Ramush Haradinaj ishte kaq i vendosur për këtë, sa edhe në momentin kur ai u thirr për në Hag, vendosi të fliste për atë që e quajti që vullneti të kthej vendimi, të kthehej qytetarëve. Dhe në këtë rast kemi një largim të Haradinajt, por ai e veproi me politikën e vet deri në këto momente kundër projekteve të tjera, të cilat vijuan pikërisht me mini Schengenin. Kemi 3 takime nga Serbia deri në Tiranë, të cilat i mshojnë një marrëveshje të vendeve të rajonit, por që Kosova ka refuzuar në mënyrë kategorike të jetë pjesë. Pse? Sepse ajo është e vetën të penalizuar në këtë mes, nuk e shef të favorizuar asnjë nga pjesët e tokës shqiptare, përveç se të favorizuar Serbinë. Kësaj ka pasur sidomos javët e fundit, dhe sidomos pas samitit të Tiranës, ditën e samitit të Tiranës dhe në vijim, deklarata shumë të forta ndaj njëri tjetrit, të cilat nuk japin një imazh dhe një frym të mirë ndërkombëtarisht për shqiptarët. Por që duket se historiku i përplasjes mes së dyja vendeve nuk ka nisur me samitin. Jo, nuk ka nisur me samitin, ka pasur disa herë mosmarrëveshje të zotit Rama me zotin Haradinaj, edhe për shkak të deklaratave të zotit Rama. Zoti Haradinaj është shumë i drejtë për drejtë në politikën e tij, dhe ndoshta kjo i ka dhënë edhe atij pikë në sy të opinionit publik, megjithëse nuk i dha vota në 6 tetor. Gjithsesi ai nuk e ka shprehur dëshpërimin, edhe në ditën ku humbi zgjedhjet, tha që unë kisha të drejtë, ishte koha që të vendosnin qytetarët. Dhe në këtë rast jemi në kushtet kur kemi një përplasje të Kosovës me Shqipërinë, nëse duhet të ketë jetë dhe të avancojë ky projekt i mini Schengenit, i cili deri tani ka rezultuar në disa deklarata shëtitëse nga Novi Sadi në Ohër dhe në Tiranë, por jo dokumenta të firmosura. Ideja është që nëse do të ketë një pakt rajonal, dhe kështu formatet e tilla rajonale ka plot dhe Kosova është pjesë, të ketë akordancën e të gjitha vendeve të rajonit. Dhe pikë së pari, në kuadër të mini Schengenit, Shqipëria duhet ta ndërmerrte këtë hap, siç ka ndodhur historikisht në konsultim të plot me autoritetet e Kosovës, gjë që nuk ka ndodhur. Merita, a beson se një lloj mohimi kategorik që vjen nga Kosova për të marrë pjesë në Schengenin ballkanik mund ta çojë në dështim atë siç paralajmëron edhe analiza e fundit? Në fakt, ajo çfarë ne pam nga zoti Rama gjatë reagimit të fundit, ku hicte poshtë edhe një herë tjetër të gjitha akuzat se ai po bën tradhti kombëtare, ishte një postim i gjatë i shkruar në geg dhe kësaj i dedikohej Kosovës si një shpjegim dhe si një arsyetim më së shumti. Megjithatë, zoti Rama kishte një paragraf ku fliste që qeveria e re e Kosovës do pranoj të ulet.
Mbetet për të parë se çfarë ka parasysh zoti Rama me qeveria e re e Kosovës. Nuk e dim nëse është një aludim apo është një siguri që ai ka. Nuk e dim akoma. Zoti Rama ka pasur takime me Albin Kurtin, është takuar për minuta të tëra në Tiranë kur ai u votuar për të qenë kryeministri i Kosovës. Zoti Kurti gjithashtu e ka refuzuar projektin e mini Schengeni si një gjë që nuk është konsultuar me Kosovën dhe ka theksuar edhe ditë e fundit që rruga e Beogradit për në Tiranë kalon përmes Prishtinës. Kështu që është diçka për të parë. Megjithatë, ai ishte fjali diversive në formë diversioni për autoritetet e Kosovës, për politikën e Kosovës që pikërisht në ato minuta, në ato momente që Rama ka bërë këtë postim, nuk ishte arritur një marrëveshje për qeverisjen, ne mbetet për të parë. Ajo çfarë nuk është e mirë në opinionin publik është vazhdimësia e këtyre deklaratave dhe kundër deklaratave të shqiptarëve të Shqipërisë dhe me shqiptarët e Kosovës, ndërkohë që zoti Vučić është shumë i qartë në atë që kërkon, është shumë konkret në atë që kërkon dhe e shef veten dhe deklaron Serbinë si të favorizuar nga projekti i mini Schengeni, qoftë nga pikpamja politike, diplomatike dhe më së shumti ekonomike. Pra një objektiv që Vučić nuk e fsheh. Absolutisht jo. Melita, kur bëjmë përmbledhjen e javës, do na duhet të kthehemi edhe tek politika në vend që duket se ka mbetur pa politik. Fatkeqësia natyrore fillimisht do zgjas deri në fund të marsit, por edhe fund viti. Si e sheh, a do të arrin palët bëjnë politikën ndonse opozita këmbgul për këtë? E natyrshme është zbeja e politikës në fund të vitit. Patëm një mbyllje të sesionit parlamentar dhe tashmë java që kaloi nga Partia Socialiste tek Partia Demokratike ishte fokusuar më shumë në mbledhje organizative të strukturave. Partia Socialiste ka zgjedhje të brendshme, ndërkohë që Partia Demokratike zoti Basha mblodhi mbrëm kolegjin e kryetarëve pak ditë më përpara kryesin edhe për të mobilizuar të vetet për një aksion politik për vitin 2020, këmbgul në zgjedhje të parakoshme dhe ajo çfarë presim që në janar nga ana e Partisë Demokratike është projekti i saj për reformën zgjedhore. Një projekt për reformën zgjedhore që zoti Basha thotë që do konsultohet me struktura, që do konsultohet me qytetarët dhe do të jetë i tori publik. Pastaj dilema është se si ky projekt i Partisë Demokratike për reformën zgjedhore mund të integrohet në një moment të caktuar me atë çfarë po përgatitet në parlament nga Partia Socialiste dhe opozita në parlament. Kemi pasur forkime mes të dy palëve të fundit në Komisionin e Reformës së Zgjedhore pikërisht sepse nuk po diskutoi sistemi. Sistemi është lënë që të diskutohet në vijim, pra pasi të shifet çështja e paketës sipas rekomandimeve të OSBE-ut, a do të kemi një akord të demokratëve dhe socialistëve për reformën zgjedhore është dilema sepse është taksative edhe në kushtet e Bundestagut gjerman që reforma zgjedhore duhet të ketë mbështetjen e të gjitha partive në vend. Kësaj do presim për të parë dhe sfidat për 2020 janë shumë të forta. Megjithatë duket se do e mbyllim pa tensione politike këtë fundvit. Kështu duket. Unë ju falenderoj edhe një herë për analizën që sillni çdo fundjavë. Faleminderit. Faleminderit. Pas pak në ekranin e A2 do të ndiqni 160 milion euro është buxheti për Tiranën për vitin 2020, më i madhi në 100 vitet e kryeqytetit. Kryebashkiaku Velia e flet për fonde që dedikohen për emergjencat, shembjen e godinës së teatrit kombëtar dhe nisjen e punimeve për unazën e madhe. Prokuroria e posaçme antikorrupsione, njohur ndryshe si SPAK, do të ketë 10 prokuror. Vendimi për të emëruar 2 prokuror të përkohshëm u mor nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Ministri i Brendshëm Sandër Leshe i quajti historik treguesi sipas tij në ulje të kriminalitetit për vitin që lan pas. Natën e ndërrimit të viteve, policia në gatishmëri. Ne rikthehemi me informacione të nderuar shikues, mbetemi në aktualitet. Prokuroria e posaçme antikorrupsion do të ketë 10 prokuror. Vendimi për të emëruar antarët e përkohshëm të SPAK, Dritan Prençin dhe Vladimir Marën, u mor nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë pas propozimit të kreut të SPAK. 2 prokurorët e krimeve të rënda që hetuan 2 dosjet e nxehta të politikës transferohen në prokurorinë e posaçme për një mandat 1 vjeçar. Dritan Premçi njihet si prokurori që hetoi për fshirjen e ish-ministrit të Brendshëm, Sajmir Tahiri, në një rrjet trafiku, ndërsa prokurori Mara hetoi për më shumë se 2 vite dosjen e shitblerjes së votës,
pas përgjimit të zyrtarëve të lartë socialist në Durrës, si dhe ish kryebashkiakun Vangjush Dako. Vendimi u mor nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, të cilët votuan pro kërkesës së drejtuesit të SPAK Arben Kraja për transferimin e përkohshëm të dy prokurorëve, Mara dhe Premçi. Në datën 23 dhjetor, Arben Kraja kishte dërguar pranë këtij institucioni kërkesën duke pretenduar se edhe dy prokurorët që plotësonin kriteret kishin dhënë përqimin e tyre më parë për të qenë pjesë e SPAK. Pas shkrirjes së prokurorisë së krimeve të rënda, Mara dhe Premçi ishin deleguar si prokuror të thjeshtë pranë prokurorisë së Rrethit Tiranë. Hetimet për padin ndaj kreut të e Këshillit të Emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani do të kryhen nga Prokuroria e Posaçme. Prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetencën për padin e bërë nga presidenti Ilir Meta, i cili akuzon Dvoranin për shpërdorim detyre dhe përvetësim të titullit në përzgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Meta e ka etiketuar Dvoranin si ushtar të partisë që veproi në mënyrë mafioze, duke shkelur ligjin. Ndërkohë Dvorani ka kërkuar Metës të ndjekë rrugët ligjore dhe jo ato që i quhen publikime me metrazh të shkurtër, duke hedhur poshtë çdo akuzë ndaj tij. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i prezantoi buxhetin e vitit 2020 duke cilësuar atë më të lartin e 100 viteve të Tiranës si kryeqytet. Duke i dhënë një fond të konsiderueshëm emergjencave civile, buxheti çelet me fillimin e punimeve për unazën e re në 3 janar, ndërsa do të vijojë me projekte të tjera, mes tyre edhe shembja e teatrit kombëtar. 160 milion euro është buxheti i Bashkisë së Tiranës për 2020-ën. Gjatë prezantimit, kryetari Erion Velia e cilësoi buxhetin më të lartë të 100 viteve të Tiranës kryeqytet, me një rritje prej 11%. Sot miratojmë buxhetin më të madh në 100 vjet të Bashkisë së Tiranës kryeqytet dhe buxhetin e 100 vjetorit të Tiranës kryeqytet. Është një vit jubile për cilën jemi duke përgatitur me shumë aktivitete edhe ngjarje kulturore për të lënë realisht shenjë në 100 vjetorin e qytetit tonë si kryeqytet i të gjithë shqiptarëve. Pas 2 tërmeteve të ndodhura në shtator dhe nëntor, Bashkia ka vendosur të rrisë fondin për emergjenca civile, ndërsa do të vijojë rindërtimin dhe riparimin e dëmeve pas goditjes shkatrimtare të 26 nëntorit. Puna e rindërtimit nuk mbyllet këtu, edhe sot ne do të kalojmë 300 bonuse qeraje për të çuar mbi 2000 numrin e familjeve që ka qeran 100% të paguar nga Bashkia e Tiranës. Pallatet evakuara ne të bëjmë atë që quhet një studim i thellë për të zbuluar nëse janë të rikuperueshme dhe nëse janë të rikuperueshme me çfarë rikuperimi. Do duhet i ndërtojmë nga e para, nëse s'janë, apo do duhet t'i përforcojmë nëse janë të rikuperueshme dhe cila është kostoja. Atje ku kostoja. Pavarësisht zërave kundër dhe protestave, vitin e ardhshëm Velia deklaroi shëmbjen e teatrit kombëtar, nisjen e punës për ndërtimin e unazës së madhe dhe një sër projektesh të rëndësishme të planifikuara në buxhet. Dini parimin e i mbarojmë punët në mëngjes, sa zgjohen ata nga gjumi, ka filluar teatri i ri, kështu që shumë shpejt vitin tjetër do fillojnë punimet për teatrin e ri. Më vjen keq për ata që janë ngujuar aty, mund të ishin mbajtur mend për art, po mbahen mend për sherrë banale mes tyre. Nëse teatri dhe kopshti botanik mund t'i quajnë projekte madhore për kryeqytetin, unaza e madhe është projekt jetik për Shqipërinë. Kalon gjithë Shqipëria në atë segment. Kështu që është e kotë ta theksoj, unaza do bëhet, siç ka filluar të bëhet, mbaruam me shpronësimet, kanë shkuar parat në bank, mbaruam me prishjet, po bëjmë transferimin e terminalit në anën tjetër të rrugës dhe shumë shpejt do të fillojmë dhe gërmimet në nënkalimin e Shqiponjës. Edhe pse çështja është ende në gjykat, në 2020 një fond i veçantë i është lënë projektit të tjetërsimit të kopshtit botanik dhe zoologjik, ndërsa do të nisë zbatimi i projektit për zonën ekonomike në Kashar, zgjerimin e lanës, ndërtimin e qendrës inovacionit tek piramida, si dhe projektit transformimit të 100 lagjeve në Tiranë. Një muaj nga tërmeti i madh i 26 nëntorit, duket se lëkundjet e tokës nuk kanë përfunduar, pasi gjatë kësaj kohe janë shënuar mbi 2200 tërmete. Sismologët thonë se aktiviteti sismik është në zhvillim e sipër, ndërsa gjeografët shtojnë se sa më shpesh të ndodhin lëkundjet e lehta, aq më gradualisht çlirohet energjia e nevojshme. Kur ka kaluar një muaj nga tërmeti 26 nëntorit, duket se toka nuk ka gjetur qetësi, pasi lëkundjet vijojnë, ndonse magnituda e tërmeteve ka qenë e vogël. Deri në sot neve kemi rreth
200 ngjarje. Sektori ose ajo zonë aktivizuar ose thyja tektonike që ka gjeneruar këtë ngjarje seismike nuk është stabilizuar ende, por ka pësuar një farë qetësimi. Ende akoma nuk është shtrirur energjia e akumuluar në këtë zonë. Aktiviteti seismik është në zhvillim e sipër. Megjithatë, duket se aktivitetet sismike kanë vënë në lëvizje dhe gjeografët, të cilët kanë studiuar ndryshimet e tokës. Pak ditë më parë, njëri prej tyre tha për A2 CNN se nuk duhet të druhemi nga tërmetet e vegjël. Tu jemi në krahun perëndimor të sinklinalit Tiranës. Sinklinali Tiranës është praktikisht pjesa e ulët në cilën Tirana është vendosur, pjesa kodrinore dhe fushore, e cila kontakton me antiklinalin Krujt Dajt që e quajmë ne, dhe midis tyre ka një thyrje tektonike. Kjo, si thua, këto lloj thyrjesh janë të zakonshme në territorin e Shqipërisë. Kjo nuk do të thotë që të gjenerohen tërmete të dëmshme për njeriun. Janë tërmete gjithmonë me intensitet të ulët, të cilat në fakt sa më shpesh që ato të ndodhin, aq më çlirim gradual i energjisë ndodh. Ndërkaq, sismologët vijojnë matjet e lëkundjeve të tokës, ndërsa duket se magnituda e tërmeteve ka qenë në rënje, ndonse numri i tyre është ende i lartë. Rasti i publikuar nga A2 CNN i familjes Kurti në Manës së Durrësit, e cila jetonte në çadër dhe ishte lënë në harrezë totale që nga tërmeti i 21 shtatorit, më në fund ka marrë një zgjidhje konkrete. Një fondacion nga Kuvajti mori përsipër ndërtimin e një banese për këtë familje dhe punimet pritet të nisin shumë shpejt. Familja Altin Kurtit në Manës të Durrësit që nga tërmeti i 21 shtatorit jeton në çadër. Banesa e tyre u dëmtua dhe autoritetet lokale e strehuan në kavalishencë. Por Kurti iku nga atje pasi nuk po i siguroi transporti fëmijëve për në shkollë dhe vendosi të jetonte në çadër në oborrin e banesës së prishur për të vijuar arsimin e fëmijëve. Në 11 tetor, A2 CNN solli rastin e Altin Kurtit me apelin që autoritetet të merrnin masa për këtë familje. A keni një thirrje ndoshta për ata që po na shohin dhe dëgjojnë në këtë momente? Po. Do që të më bëjnë një shtëpi, të jetojnë unë e lumtur si gjithë fëmijët e tjerë. Sepse këtu nuk jetohet. Por askush nuk u kujtua. Në ditën e Krishtlindjes, A2 CNN e vizitoi sërish familjen Kurti, e cila vazhdonte të qëndronte në të njëjtat kushte nën çadër. Kësaj radhe dy bashkëshortët nuk kishin më asnjë shpresë që jeta e tyre mund t'i rikthejë normalitetit dhe aq më pak të festonin Krishtlindjen. Ne nuk kemi ndjenjë mu as për festa, as për gjë. Të mund të di vujtin e fëmijëve mi, se di kërkosh. A dhe lahen, a dhe ndrohen, a dhe shkrim shkollë. Nuk e din atë shtina në prak dimrit. Por fatmirësisht, pas kronikës së dytë, vjen dhe një lajm i mirë për familjen Kurti. Banesa e tij është përzgjedhur që të rindërtohet fal financimit të një fondacioni kuvajtian. Këtë fakt e pohon për A2 CNN nënkryetari i Bashkisë së Durrësit. Fondacioni Mirësia e ambasadës Kuvajtit në Shqipëri na u ofrua mbas 21 shtatorit, mori vesh që në Bashkinë e Durrësit kishte disa raste ku shtëpiat ishin shembur dhe ne i parashtruam disa opsione, dhe ato veti vun pikërisht gishtin rastit të Altin Kurtit. Rasti Altin Kurtit është zgjidhur, Fondacioni Mirësia ka lidhur kontratën me Bashkinë e Durrësit dhe me Institutin e Ndërtimit, në cili i lëçon mbas vendimit të Këshillit të Ministrave, i lëçon dhe lejen e ndërtimit. Është bërë pagesa përkatëse për lejen e ndërtimit dhe mbas planimetrisë dhe mund të themi që sapo se është futur në sistemin e leje për punë 3-4 ditësh, maksimumi javë, themi që mund të fillojnë punimet tek shtëpia e Altin Kurtit. Më në fund, kjo familje ka sërish shpresë të rifillojë jetën dhe ky lajm i mirë u vjen edhe si një dhuratë në fund vit. Pikërisht atëherë kur askush nuk e kishte vizituar dhe kur shpresat thuajse ishin shuar. Pas tërmetit të 26 nëntorit, të shumt janë ata që janë drejtuar besimit për të kërkuar forcë dhe siguri. A2 CNN sjell pelegrinazhin në kishën e Shënëndot në Laç ditën e Krishtlindjeve, pikërisht në një prej zonave më të dëmtuara nga tërmeti, ku shumë familje vazhdojnë të qëndrojnë në çadra. Në
Në ditën e Krishtlindjeve, shumë shqiptarë, pavarësisht besimit fetar, kanë zgjedhur të bëjnë pelegrinazhin për në kishën e Shtandot në Laç. Një qiri i ndezur për çdo person të dashur të familjes, një lutje, një urim, apo edhe një mendim që këtë vit shkon edhe për të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit. Kurbini është një prej qarqeve më të prekura nga tërmeti, me qindra familje të mbetura të pastreha pas dëmeve të rënda në banesat e tyre. Ngjarja ka mbetur e ngulitur në kujtesën e të gjithë shqiptarëve, ndaj për një pjesë, ky pelegrinazh është edhe një mundësi për të gjetur siguri dhe mbështetje përmes besimit. Mbështetja tek besimi është edhe më e prekshme në kishën e Shën Mhillit në qendër të qytetit të Laçit, që edhe pse mbi 100 vjeçare qëndron në hije të kishës së famshme të Shtandot. Këtu në oborrin e kishës së Shën Mhillit në Laç janë strehuar që prej 26 nëntorit shumë familje. Krishtlindjet e tyre janë ndryshe nga ato në shtëpitë tona, megjithse në vështirësi, shpresa për ta sot është më e fortë se kurrë. Kushtet shëndetësore dhe mungesat të ardhurave u apamundsojnë atyre strehimin në hotele apo apartamente larg qytetit të tyre. Nuk e kisha menduar si herë se do të vi dita që unë do të jenë çadër me fëmijët. Rrallë para është stresi, se çfarë do bëhet këtu e mrapa, se për çfarë kena kaluar ne e morëm vesh. Po çfarë do bëhet këtu e mrapa? Nuk kena pas vetëm në Shëngjin me shku në hotel. Unë jam e smun, nuk kam mundësi të udhtoj nëpër makina. 100.000 lek pension jam. 42.000 lek më bëjnë ilashit. Llogaritë me çfarë jetoj. Llogaritë si është jetesa. Si mund të shkoj në Lerë? Ka pasur të në Laç që kanë thënë që mund të merrni apartament me qira. Kena kërku, po pathuaj se gjysa e Laçit ka dali pa banushëm. Me hikun për shembull për Laçi, më shkojnë 2 pensionet e invalidëve, aq sa kanë ato, më shkojnë fugon. Njerëzit sa kohë tërmeti kanë dalë më një herë prej pallatit e kanë ardhur këtu në bord kishës. Në fillim kanë ardhur dhe janë strehuar në tendat e qative si kena pas nadat e jashtë, pa ka shumë prej frikës. Ma vonë kena kërkuar nëpërmes bamirësave të kena vuni çadër atje dhe kem strehuar mrena në çadër 30 e sa vetë. Mencën e dvorfnit atër janë batë në dyja bashkë, edhe ata dvorfnit, por janë edhe pa shtëpia të dyja me herë. Sot Jezusi që ka lindur jashtë shtëpisë ju tregon se ju jeni ma afer atij. Asnjëri nuk i kam pranuar Marinë e Jozefin, e pra Jezusi ka lindur jashtë. Dëmeve të tërmetit nuk i kanë shpëtuar as objektet fetare. Kisha që sot ka hapur dyert e saj për ata më në nevojë, ka pësuar dëme të dukshme. Inxhinierët e kanë shpallur atë si godin me rrezik shembjeje. Tash presim ndërhymjet që do të më bën. Por edhe pse është kanë kështu na kem misionin e meshën e kem vazhduar. Të strehuarit në çadrat e kësaj kishe shprehen se kanë pak për të festuar këtë dhjetor, por e kanë një urim që 2020 t'i gjejnë në shtëpitë e tyre. Vetëm shtëpia që të fus kokën e fëmijëve, le për veten time se unë nuk e kam problem, po është e vështirë mos dish ku të çesh fëmijët për festë. Ju uroj se viti 2020 ju vendos në një shtëpi të fortë, që mund të rezistoj tërmetet. Urimi më i madh është që vërtet njerëzit kthehen ka Zoti, e Zotit jenë forca e hirit e gjithëve. Kthimi i emigrantëve për festa ka krijuar fluks në portin e Vlorës. Autoriteti portual thotë se ky fluks është më i lartë krahasuar me një vit më parë, por në të njëjtën kohë është shtuar dhe numri i qytetarëve që këtë vit do të festojnë në Itali. Fluksi i ardhjeve në portin e Vlorës po vijon në rritje edhe në këto ditë të fundit të vitit. Autoritetet portuale kanë konfirmuar se këtë dhjetor fluksi është rritur ndjeshëm krahasuar me një vit më parë. Madje ata konfirmojnë se fluksi pritet të vijojë i tillë
edhe në ditët e mbetura të dhjetorit deri në datën 31. Ne këto 3 ditët e festave realisht fluksi ka qenë në ngritje, bile po ta krahasojmë me vitet e kaluar realisht kemi një rritje mbi 50%. Janë hyrje tash tek 1300 pasagjerë dhe dalje tek 780 pasagjerë në total. Mjetet janë mbi 150 mjete në hyrje, për këto mjetet të vogla vetura që i ndajmë ne në 2 kategori, ndërsa kamionat dhe autobusët janë tek 80. Fluksi do të vazhdoj, por edhe nga eksperienca, fluksi në mbritje në hyrje vazhdo deri në 31 dhjetor për festat e fund vitit. Këtë vit në portin e Vlorës është shënuar rritje e ndjeshme edhe të personave që largohen, ku vetëm në 3 ditët e fundit janë shënuar në dalje 780 persona shtetas shqiptar, që shkojnë kryesisht në Itali për të kaluar festat e fundvitit. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i quajti historik treguesit e 2019-s për kriminalitetin, tregues që sipas tij janë në ulje. Në vizitën e tij në sallën operative të Policisë së Tiranës, ministri tha po ashtu se Policia e Shtetit do të jetë në gatishmëri në natën e ndrimit të viteve. Në prag të festave, ministri i Brendshëm Sandër Lesha i tha se Policia e Shtetit do të jetë në këmbë për të ruajtur rendin dhe sigurinë publike. Pas vizitës në sallën operative të Policisë së Tiranës, Lesha i e vuri theksin dhe tek heqja e kapsollave të rrezikshme. E para në drejtimin e menaxhimit të gjithë fluksit të kalimit në pikat tona kufitare, për arsye se fundi i vitit shton numrin e qytetarëve shqiptar që hyjnë apo dalin nga territori. Po kështu vëmendje e madhe i kushtohet çështjeve të trafikut dhe sigurisë rrugore në përgjithësi, luftës kundër krimit, mbajtjen në monitorim e elementeve me precedent kriminal, si edhe çështje që kanë bënë me rendin publik, kryesisht dhe fokusi i veçantë i policisë është çështja e ruajtjes së festës nga zhurmat, nga incidentet, nga shpërthimet, nga fishekzjarret, nga kapsollat dhe gjithë elementet tjerë piroteknik, të cilët për vite të tëra kanë shqetësuar dhe kanë shkaktuar probleme të mëdha. Ministri kërkoi dhe ndihmën e qytetarëve. Që të intensifikojnë bashkëpunimin me policinë këto ditë, me këtë nuk kuptoj informimin për të gjitha ato raste të cilat shqetësojnë sigurinë publike dhe qetësinë publike. Sipas Leshaj, treguesit e uljes së kriminalitetit për vitin 2018 janë historik. Gjithë treguesit që karakterizojnë sigurinë publike në vend janë në nivelet më të mira historike. Por të dhënat kryesore të kriminalitetit gjatë vitit 2019 u rritën në raport me 2018-ën. Vrasjet dhe aksidentet morën më shumë jetë njerëzish. Krahasuar me një vit më parë ku ndodhen 51 vrasje, viti 2019 pati 7 vrasje më shumë, duke shkuar në 58. Nga këta 14 vrasje ndodhen në familje, ndërsa pjesa tjetër në atentate për shkak të konflikteve dhe përplasjes mes bandave. Shohim dhe zhvillimet ndërkombëtare, një avion pasagjerësh u rrëzua pak pas nisjes në Kazakistan, duke u përplasur me një godin. 15 janë viktimat e konfirmuara, ndërsa rreth 60 të tjerë mbetën të plagosur. Sipas autoriteteve, avioni Bek Air ishte nisur nga qyteti më i madh i Kazakistanit, Almaty, me 98 persona në bord. Destinacioni i tij ishte kryeqyteti Nur Sultan. Shkaku i aksidentit nuk dihet ende, por një gazetar i Reuters në vendin e ngjarjes raportoi se zona ishte përfshirë nga një mjegull e dendur. Burimet aeroportuale thanë se avioni kishte humbur lartësi në 7:22 të orës lokale para se të godiste një barierë betoni e të përplasej me një godin dykatëshe. Një fitore e madhe, kështu e cilësoi kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu rezultatin e zgjedhjeve për lidershipin e partisë Likud. Votimi u konsiderua një test kyç për qëndrimin në pushtet të Netanyahut, i cili përballet me një proces gjyqësor dhe zgjedhjet e treta të përgjithshme në një vit. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu fitoi bindshëm zgjedhjet për lidershipin e partisë së tij Likud. Votimi në të cilin morën pjesë rreth 49% e anëtarëve të partisë, konsideroi si një test kyç për qëndrimin e Netanyahut në pushtet. Me ndihmën e Zotit dhe tuajën, unë do të drejtoj Likud drejt një fitore të madhe në zgjedhjet e ardhshme,
dhe do të vazhdojë të udhëheqë shtetin e Izraelit drejt arritjeve të paprecedenta. Sfiduesi Gideon Sar pranoi humbjen duke thënë se do të mbështeste rivalin në zgjedhjet e përgjithshme që pritet të mbahen në muajin mars. Netanyahu zhvilloi një fushatë të ethshme me qëllimin për të siguruar një fitore sa më të madhe, çka do të forconte pozitat e tij në prag të zgjedhjeve të treta për këtë vit. Zgjedhjet e mbajtura në prill dhe shtator nuk nxorën një fitues të qartë dhe partitë kryesore Likud dhe Bardhë Blu nuk arritën dot të krijonin qeverinë. Gjithashtu 70 vjeçari përballet edhe me një proces gjyqësor lidhur me akuzat për korrupsion dhe mitmarrje. Jemi në hapësirën e rezervuar për të rejat nga sporti. Liverpool është i pamëshirshëm në kampionatin anglez, të vetëdijshëm për rëndësinë e suksesit, të kushtë në poshtën thellë 4-0 ndjekësit e Leicester Cityt në transfer të dhelprat, ashtu thuajse të gjitha skuadrat këtë sezon u dorëzuan përballë forcës së Liverpool, që bëri gjithçka ndërsa golat u realizuan nga Firmino, Milner dhe Alexander-Arnold. Distanca tashmë nga vendi i dytë është e frikshme, 13 pikë, kur ka mbetur edhe gjysma e sezonit për të luajtur. Zhgënjyen sërish Chelsea dhe Arsenal me blut e Londrës që u mundën nga Southampton dhe top 100 që u ndalën në barazim përballë Bournemouth. Manchester United dhe Tottenham u rikthyen tek 3 pikët me fitoret ndaj Newcastle dhe Brighton. Jemi zgjuar kthjellët dhe me reze dielli, por si do t'jenë orët e ardhshme dhe kjo fundjavë tashmë pyesin të gjithë dhe përgjigjen na jep meteorologja jon. Tanja Porja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të A2 në fakt vijon deportimi i masave ajrore të ftohta nga Verilindja dhe Veriu drejt territorit shqiptar. Deportim ky që do të mbajë në kushtet e motit kryesisht të kthjellë pjesën më të madhe të territorit, jo vetëm sot, por edhe në fundjavë. Përjashtim bën skaji verior dhe verilinja, të cilat edhe sot, por edhe ditën e nesërme rrezikojnë nga rreshje të pakta, nga momente të shpeshta, por me rreshje të pakta dëbore, ndërsa pjesa tjetër mbetet e kthjellët. Pashtu dita e diel kryesisht me kthjellime dhe me vranësira të pakta. Kjo është panorama e motit, ndërsa vlen të theksojnë vlera termike. Sot ka patur rënje të temperaturave në mëngjes, rënja vijon dhe norte mes ditës, pashtu dita e shtunë dhe kryesisht dhe më e ndjeshme rënja do t'jetë ditën e diel, e cila parashikoj që t'jetë dhe dita më e ftohtë e këtij muaji, pasi pritet që në zonat e thella malore termometri të zbresë dhe në -7, -8, ndërkohë në zonat malore përgjithsisht do kemi temperatura nga -3 deri në -5 gradë Celsius, pashtu në zonat e ulëta dhe bregdetare gjatë fundjavës dhe kryesisht ditën e diel presim temperatura 0 dhe -1 në Shkodër, Lezhë edhe pjesën më të madhe të qendrës, ndërkohë mbetemi në 1 apo 2 gradë gjatë orëve të mëngjesit të së dielës vetëm në skajin jugor të territorit shqiptar. Edhe mesdita, kryesisht e diela do të mbetet e ftohtë dhe pse do të ketë diell. Termometri maksimal nuk i ka përcjell vlerën prej 9 apo 10 gradë me shumë rezerva, kjo për ditën e diel. Ky është informacioni jo vetëm për sot, por edhe për fundjavën, Alba. Moti ftohtë por me diell, faleminderit Tanja. E ndërkohë bashkë shohim zhvillimet kryesore të këtij ditari. Lëvizje surprize e 2 partive fituese në Kosovë, vendosje merr kreun e kuvendit me Glau Konjufsën edhe me votat e LDK-s. Thaçi pritet të mandatojë sot Kurtin për kryeministër, vendosje ende nuk ka një marrëveshje me LDK-n për qeverinë. Padia e presidentit Meta për Ardian Boranin i kalon strukturës së posaçme antikorrupsion. Këshilli i lartë i prokurorisë emëroi Dritan Premçin dhe Vladimir Marën antar të përkohshëm për SPAK. 160 milion euro është buxheti për Tiranën për vitin 2020. Kryebashkiaku Uelia i flet për fonde që dedikohen për emergjencat, shembjen e godinës së teatrit kombëtar dhe nisjen e punimeve për Unazën e Madhe. Liverpool është i pamëshirshëm në kampionatin anglez, të kushtë në poshtën 4-0 ndjekësit e Leicester City në transfert. Një javë nga mbyllja e fazës së parë të kampionatit, Liverpool është shkëputur me 13 pikë nga vendi i dytë. Tragedia erore në Kazakistan, një avion me rreth 100 persona në bord u rrëzua pak momente pas nisjes së fluturimit dhe u përplas me një godinë. 15 janë viktimat e konfirmuara, ndërsa 60 të tjerë mbetën të plagosur. Të nderuar shikues, kjo ishte e gjitha e përgatitur nga redaksia A2 CNN për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj që na ndoqët.
Bashkë ritakohemi sërish në orën 13. Deri atëherë ju vazhdoni dhe ndiqni informacionin në ekranin tonë. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.